Alkoolet dhe fenolet janë klasë të komponimeve organike të cilat në përbërjen e tyre përveç atomeve të karbonit dhe hidrogenit kanë edhe atomet të oksigenit. Alkoolet nga fenolet dallohen në atë se te alkoolet grupi hidroksil OH është i lidhur në njërin nga atomet e karbonit të vargut karbonik, ndërsa te fenolet grupi hidroksil është i lidhur për njërin nga atomet e karbonit të unazës aromatike.